kena jën të myt. Për një dëtë që një që mati që e kisha lën dhe kryt. Në stilin qyshe të shim veshe luft jetës një kim shpall. Vesëm kur thëm prej të ti në rëshin me di që zhjall. Kur në pata ta ku gote në ufën një pata që mund të mund. Për një keq kuptim të vogël i për shumë kesh të gabu. Se një dit e posh me një shull që të eme të pivari. Impak mua betë dhe e po që si unë si akari. As ati me altin qoku se lke vet pa shok. Një papak e rriti zonin e mua e qitin tok. I thash spotin e vrunin gjendje me nejt në dy kom. Po pi ati momenti nuk ish kush që nëndon. Të tret kunder kejt botës më shim me nejt me një venës. Një shim zdojshim me respektu kërkon jam dhe sen. Si tripot kur ishim bashk kish kush që nërdon. Se kur se kishim pos as njoni dikon ta kupton. Rishim bashk që të notet vrishim kejt bota let kondu. Më shim bëth me një një tjetër e lirisht. I kosh më hodet fëqim për kujtime tjetër që dojshim një arru. Si për shemull boba soj që shka dasht me dhënu. Sojrë që ka ik pish pish në vitet e fëmiri. Që shka djetë kur u ka nun. E ka rëndur të milicisë. Ska pos qa me bo përvec se me shku prap të aji. Qësish në kontrol të vetë vete se i unë përkni pa faje. Kjo e tjetër e ishta mam se boba ti narkoman. Nona ti i qma e mirë. Kejtë e kështë ti alam. Përveç drogë s'kishim buk. As dashni mi do n'fis. Në ditë kur për ta s'ka pos. Pore e kanë qitë pish pish. Sa shti si kur shti pa trup. I mon hum overbore. Si qatë to të alkoholit. Kejtë i vejset. E bobes unë e kje qika pa eme. Rushim to notën të flejt. Për dëmën gjesu që i ke. Njeri su do ke i njej. Edhepse s'jo me ju. Qdo në për ju jom ku menu. Me stane që ju murën jetën. Sote e notën t'u e kalu. Edhepse s'jo me ju. Qdo në për ju. Bëjshim shëshni, bëjshim mos t'a bëm veç vetë. Se kjus dhe ku koko fish. Me shu qartë këna u qyke. Kur jam shefshim heroine. Po i premtu një një tjitër. Sa t'jem gjoll nuk jak t'em shpinën. Do dit vdekja ish gratis. Do dit u shit ke lirë. Do dit ishin t'i përfshtira. Po do dit ishin ma mirë. Pre që me njullin e vdekja. Qdo nat me namar. Se t'herën po kesho qa jetës. Dy që sikur për jetë pare. Kejt bota unë rëshu. Kur ka dale u afruve. Nisha t'u marë frujnë thil. Truni jam ish t'u vrapu. Gusë soju hapën me fjoll. Të du undrujeta. Se kjo duzi kësa ka dosh. Mi jetë t'un moti fjoll të njëta. E mejta gips për asoja nisa ndjenja t'i qëj. Se mrena thil dhe disha nina si ajo nisoj. Ka dal të ja prej këtyrin. Kishtë të hupën në për flok. Kush kish me nuk që njës qomi. E nuk jemi vetëm shok. Po shdo moment i ljumë tur. Po vike me shtoj. Kur e gjeta dosin t'jam të ngrim. Si kur t'u markoz. Mjekë t'an nga autopsia. Ka ndrujet me overdose. Një litër e kish lom për mas. Edhe shkruj kene thoj. Shka për mirë se ju. Kus kisha mull me pas. Dhe shkruj bosh për të dreve. Zemra dhe kime mblas. Se unë e tash të paroj. Kuj ven për të tret. Kujdesu një i përveni. Se na shihemi a pep. E depse s'jom me ju. Qdo në për ju. Jom të menu. Me stene që ju. Shën pikoj e duqit shumë. Do njës pikap ki kishja të spyshe ki kur. Se ndërgjit gjatë dhe i vdekis. Shokot mrena e kish kur. E mu vetëm kalon nata që në shku. Së mund mu bit me një shishe raki. E pres djelin me lin. Si dru në funeralas që musha me kajt. Si ju prem tu diqka që nuk mujtet me majt. Me mësu me diko një shket. Se kur dikim buhet shtjit. Falimin derit pjuve. Ata shu një mjeri ma i mire. Dimi vlerë su jetën. Sar probleme të ndron. Jeni t'liri piksa jetë. Qona la bala fa qom. Disa on ju mojnë meni. Qala maruni një ven. Jeta mboni ti pët fort. Njerës ka sen që më ten. Po gjumi ish vlovi vdjeke. Se ajo nuk ish i lojt. Disa shiemi apet shpirt. Ju po shëpë në faq. E vokse s'jon me ju. Qdo në për ju.